pozitivin tani këtë ushtri. Vlera e paleuar e ndryshore si x në shprehje 2 plus 3x për bi 5 minus x është a 2, b 3, c 5, d 6. E shkruajmë dhe njëherë shprehje. Shpreja është 2 plus 3x për bi 5 minus x. 5 minus x. Kjo, vim rejtë që kjo shpreja është një thyes. Dhe thyesa, dihet që thyesa, nuk ka kuptim nëse i mërusi i saj është i barabart me 0. Kështu që kjo 5 minus x-i duhet jetë ndryshëm nga 0. Atere, për të gjetur vlerën e palejuar, ne e barazojmë këtë me 0. Pra e mërusit, barazojmë e mërusit me 0. Dhe kemi 5 minus x baras me 0. Pra, për të gjithë vlerën e palejuar, ne barazojmë e mërusin me 0. Sepse po të jetë e mërusin me 0, atëre ajo thyesa nuk ka kuptim. Kalojmë pesën nga këto tjetër, ne kemi minus x baras me 0 minus 5. Edhe njerë minus x baras me minus 5. Pjesojmë të dy anët me minus 1, edhe kemi minus x bi minus 1, baras minus 5, bi minus 1. 3 minusi me minusin në bërë plus, edhe dhe x, edhe këte minus 5, pjesë i minus 1, bërë 5. Pra minus me minus, bërë plus. Kështu që x i baras me 5. Pra x baras me 5 është vlerë e palejuar. Pra në alternativa, ne do të qarkojmë C. Me fjallë tjera, po tjeti x i baras me 5, kjo shpreha këtu nuk ka kuptim, nuk ka kuptim. Kaq pra, në divje dhe me këtë ushtrim.